Megjithatë, sa mund ta bëjë një person të po e them në thonjza të vuaj psikologjikisht fakti që shohin dikë kaq të mirë, të realizuar, të kuruar, të bukur, duhet ketë një ndikim, një efekt shumë negativ tek të rinjtë veçanërisht, pra. Ka një ndikim të thellë edhe të qartë këtu, edhe është shqetësuese deri në një pikë, sepse ajo që tha Senera që rrjetet të ofron të gjitha hapësirën e mundshme, që ti të shpalosesh profesionalisht, krijosh rrjetin tënd të gjërave, kontaktet e tua, ke një dritare në të cilën ti shpalosesh, është me risk shumë të madh, sepse dritarja e Instagramit edhe Facebookut edhe çdo gjë tjetër e ngjashme nuk duhet marr asnjëherë emirqen. Është është tjetër gjë kur ti je I qartë në profesionin tënd dhe të gjithë e din kush je, çfarë je dhe çfarë bën. Në raste të tjera kur po përpiqesh të ndërtosh një profil tëndin, flasim profesionalisht sepse tendenca është gjithmonë kjo, që ti të ndërtosh diçka tëndën, të krijosh një imazh. Është për të rinjt, është psikologjikisht shumë e vështirë për të përballuar. Ajo që unë thash pak më parë në raport me narcizmin, është se të bën ta duash dhe ta dashurosh veten deri në pikën sa të krijosh atë varësinë edhe me rrjetin dhe atë raportin e çuditshëm, por nga ana tjetër duke parë dukjen e tjetrit, pasjen e tjetrit që ti nuk e ke, gjërat që tjetri ka, ti gjithsesi nuk mund t'i dish, sepse jo të gjithë pasqyrojnë atë që duan të pasqyrojnë në rrjet. Pra është gjysma e asaj që ti nuk e di fare se ç'ndodh me jetën e tjetrit në të vërtetë, po duke parë një larmi gjërash edhe tek pjesa e gjërave materiale, të mirave materiale që tjetri mund të ketë, fakti që ka disa lukse më shumë se sa dikush tjetër, të rinjt, adoleshentët kryesisht janë shumë të ndjeshëm ndaj kësaj gjëje sepse janë në, po themi, në brumosje e sipër të gjërave të tyre, edhe shohin një realitet që duan ta kenë dhe dëmtohen jashtëzakonisht shumë nga e gjithë kjo, sepse ndërtojnë një fasadë. Duket sikur nuk jetojnë jetën e tyre në fakt.